Qeveria nuk humb shpresën edhe përkundër paralajmërimeve të palës bullgare se nuk do të ndryshojnë qëndrimin e tyre ndaj Maqedonisë. Zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi thosë se ekziston nisë franceze për zgjidhjen e çështjes mes Maqedonisë dhe Bullgarisë. Përgjigjet e të gjitha kërkesave të Bullgarisë janë dërguar nga ana jon dhe te ne ekziston gatishmëri për kompromis i cili është i pranueshëm për vendin ton, tha ai. Ne kemi dorëzuar tashmë përgjigjet ndaj të gjitha çështjeve që ka ngritur Bullgaria në formën më konstruktive të mundshme. Dhe presim që autoritetet e reja, prezidenti Radev, qeveria e re, ti qaset dialogut mbi këtyre çështjeve në mënyrë konstruktive dhe të arrim një ujdi e cila do na hap rrugën drejt bashkimit e Europian, po ka të vërtet që ka iniciative dhe franceze për të ulur në tavolinë dhe për të te kaluar të gjitha dallimet në mënyrë që në muajt e arshëm të vitit 2021, në fillim do thot në pranverë, të mbahet edhe konferenca e parë ndërqeveritare. Kryeministri teknik bulgar Stefan Janev, në pyetjen e deputetëve përsëriti se nuk ka ndryshime në qëndrimin e qeverisë në lidhje me pozitën ndaj Maqedonisë dhe fillimit të negociatave. Shtoi se pala maqedonase nuk respekton marrëveshjen për çinjësi të mirë, ndërsa negociatat mund të vazhdojnë vetëm në bazë të 5 plus 1 pikave. Българското правителство, което ще бъде представено на съветовски въпроси в следващата седмица през позицията българска, която многократно е не само декларирана, но и коментирана, тя е известна, публична е, с така наречените пред плюс една точки. Това е, да кажем, схемата, по която могат да продължат разговорите. Për pozitën bullgare ndaj Maqedonisë flet edhe anketa e fundit nga Gallup, sipas së cilës 71% e qytetarëve bullgar mendojnë se vendi për të marrë dritë jeshile për fillim të negociatave për antarësim, së pari duhet të zgjidhë çështjet me Bullgarinë. Përndryshe, sot vazhdoi me punë komisioni i përzierë maqedono-bullgar për çështjet historike dhe arsimore, i cili për shkak të pandemisë takimin e mbajti online. Tani për tani nuk ka informacione për rezultatin nga ky takim, por para disa ditësh historiani bulgar Angel Dimitrov akuzoi se pala maqedonase nuk ishte konstruktive gjatë negociatave dhe se ka ngecur në shekullin e 10 dhe 11 në kohën e Car Samuilit dhe se aspak nuk ka negociata rreth festimit të përbashkët të Goce Delçevit.